Sa jemi këtu, a ka mos i do të rënditje si fillim? Unë përvend dhe son të jam pa fjallë për netën, sepse shumë dasë marastisi që neta ka një grup popullor kërcimtarës të mrekullueshëm. Edhe së shkoj mendja që neta do bënd të kërkon kaq të bukur për nusën e re edhe për djalin e vetë. E vetë një adën që më gëllon pa fjallë. Ka që dasa që më bojë, nuk kam dhe ishu që nëna ti shkruj këto vargje ka që bubra për nusën edhe për djalin. Inshallah, vetëm sukseset të larta të rëjë. Sukseset të larta. Atëm shumë falenderit për fjalët e bukura. Gjithë e gjithë fjalët e bukura. Në barë që ka ndalë një shpirti. Dhe uroj që qdo prit ta përjetoj të emocion ka që përmër. Inshallah Zoti jo mundësot gjithë pritër me kudo që tjenë që këto emocionet të përra që po përjetoj në sot e kujtoj si sot kur mora Marselin në duar për herë të parë, por ja që koha fluturon. Dhe sonte e shoh ëndër në nusën më të bukur në botë. Biri im dhe nusa ime e bashkë. Sonte dua të them dy fjalë për ju. Orgita zemra ime. Lutem Zotit të kem gjithë jetën pranë zemrës si bi dhe jo si nuse. Bravo! Marcel Berlin, pakzoni njërin tjetrin. Ashtu siç na gëzove me zgjedhjen e Orgitës, edhe ne si prindër, pakzoni njërin tjetrin për zemrën. Për miqtërin. Një falenderim shumë për familjen Hysa, për vajzën të dera dhe për type që ka dritur. Të jeni krenar për bijen tuaj, ashtu si që jemi krenar ne për nusën tonë. Nuse jonë e cila do të trashëgoj familjen e Bajram Tafës. Që familja Tafa e bekoj me një nuse ashtu sikur se familja Tafa e meriton.
një talente e pas pëllume. Sonde e kemi parë netën e vërtet kush është neta. Të trashëgojmë janë i bashkë me Nusa. Inshallah jetë në mbrojtë.